Maybe we can connect this with the start where we're talking. What was talking about the 5,000 people who fled or who left. Let's talk about. Der lige rundt på sådan med at vi lige mener for at. From his point of view, what was the concrete reason for so many people to leave within these 3 or 4 months and go to Germany? Mendoj që emigrimi që ne ka ndodhë në fillim të i vitin, në janar shkurt, nuk ka qenë kretje rësishme. Bile kishe më thonë që ka qenë një organizim për këti emigrimit, të njerëzve që mirën është pikrisht me kësi loj punës të ty në organizimeve, që nuk kanë qenë vestë Kosovës, ka qenë këto grupe kryesisht Serbisë, mundohë që të kanë qenë edhe të Hungarisë dhe shkashet i kanë shvizuat disa paknashti eventuali që këna pas dhe vitin e kalume dhe gjatë ti vitin në Kosovë i atë një shkashet kisha me nëmru faktin që kishëm një krizë politike të qëndrore të vitin e kalume dhe që zate ma shumë se 7 mujë dhe gjithashtu kishim disa protesta që deri dikon kishin ishin edhe të dhomshme në Kosovë. Dhe gjitha këtu i shfrytëzoi dikush që të bëhet ky organizim. Unë e shuj që ka qenë një organizim me inercion, që njerëzit kanë vetëruar jo me vëdijet plot në rrugët që kanë marrë. He thinks that this was organized, this all this was kind of set up by some people. Kanë qenë paka shumë të mashtrum për me... Absolutisht, unë konsideroj që këta kanë qenë të mashtrum. Se në qofë se më bërë ndonë intervjis me këta njerëz, unë e konsideroj që pjesë absolute kanë më thonë që kanë qenë të manipulum, dhe nuk i kanë ditë rrethonat ku po shkojnë, sigurisht në qofë se kishën ditë atë rrethonat, nuk ishën në marë të rrugë. Of course they were, how to say, serious. Yes. Also, if you do ask people around and ask them, they will tell you that they didn't know, the interview people, they didn't know the circumstances or the places where they were going. So they just kind of, you know, left and now when they know this thing, they know it's already stopped. And did he mention, he said the Serbs and who were the people and the Hungarians too? Did he also explain what they are trying to reach with that? What we were talking about maybe yesterday, does he have suspect the same thing? Okay, who benefits from this kind of migration in this region? Who would be? Që përmene më herë Serbë dhe Hungarës, Albanians also, kush ka përfitime, se dje ka pas një bisedë që shtë përqitësështë edhe njëtën sen ju kanë thonë që shteti këshë i onë ka pas një farë ndikimi tash, kush ka, që ka përfitimi, kujnë është? Unë mendoj që jenë grupe dhe vogullat interesit që e kanë shfrytzue paknashtin e disa trive tonë rrethonat caktume të krijume, tu po përfshirin natyrisht pak a shumë dhe papunësin në nivel të Kosovës, edhe pse kjo papunësi unë e kujtoj që në komunën tonë nuk ekziston si për nivele tira të Kosovës. Ka pas efekt e organizimit.